dhe ka dopsu fuqin goditse të këtyre grupeve kriminale. Nuk e kalemi notërsisht, natyrisht, sepse janë mbështetura nga një struktur e mirë organizuar që është shteti i Serbisë. E kuptova. Zoti Hoxha, së fundmi jam parë parulla, parullat pa kuptimta për disa, në cilat shkruaj do të vim për Krishtindje. Kush i shkruan këto parulla dhe cili është kuptimi i tyre? Shiko, do të ishte pjesa e dytë, sikur të shkruante dikush nga pjesa Kosovës, pjesën e dytë këtij kësaj parulle, do të ishte do të vini por nuk do të ktheheni. Prandaj, kjo nuk do të ketë kur far impakti praktik në teren, përveç mbajtjes gjendjes në tension, deri në këtë kalimin e këtij tranzicioni, konkretisht si që po prete gjithë bota në tranzicionin e pushtetit në shtetet e bashkume, pra marrën e pushtetit nga Zoti Trump, për cilën sërbët po ashtu kanë shfaqur një afinitet ndaj ti, kanë shpërndar disa parulla, kanë uru për zgjedhjen e ti, që në ndërdijen e tyre gjoja do të kenë rezultate nga një qeveri si Zoti Trump, po besoj që logjika shtetë formuese e shtetit Amerikan nuk ka anësi ndaj asë kujtë përveç në pështetis e diplomacis për mes forësës si që shprej presidenti Trump dhe besoj që presidenti ka qenë edhe një mandat gjithë e din dhe administrata presidenti Trump ka qenë edhe pare se tjetë presidenti Trump president dhe i kanë vendosur vijat e kushit pikrësht nga partia republikane George W. Bush i vjetri ka thënë në Krishtlindje ma dje, në vitet 90, në fillim vitet 90, që mjaft është mjaft, është vije kuqe nëse preknin Kosovë. Ato vijet kuqe u bënë në 98-99, pastaj George Bush i riu, tha, nuk presim më, pavarësia Kosovës duhet jetë, tha, enough. Atë kështu që kjo është Amerika, kotë sërbët me politikën e tyre hegemoniste, cilët kanë shkaktu mira viktima në Bosnje, në Kroaci, në Slovenijë, së fundit dhe Kosovë, po e luen dhe po aktrojnë rolin e viktimës. Ata e në përgjensit për shumë vrasje, për shumë masakra në këtë vend, prandaj, jam shumë i bindur që do të ballafaqohen me politikën dhe diplomacinë e mbështetur në forcë të Zotit Trump, e cila është shpata drejtësisë, nuk po them që do të bënë për hirë të Kosovës apo për hirë të në një shteti tjetër, por do të ketë tjetër politika shikë saj këti teatri amatoresk të servisë. Shpresojmë shumë një politikë pozitive, duke qënë se që nga fitorja e Donald Trump të shumë të kanë qënë pikpyetjet, përsa i përket marrëdhënies të ti me Ballkanin Perëndimor, NATO-s gjithashtu dhe si rrëdhoi edhe Kosovës. Zoti Hoxha, të falenderoj. Falenderoj, kënaqësi.